Vërshimet e lumit të Zajazit që erdhën si pasojë e rreshjeve të shiut kanë shkaktuar dëme të mëdha materiale në shumë vendbanime të rajonit të Kërçovës, por më të prekurit e këtyre përmbytjeve janë banorët e lagjës së Prilepit që jetojnë në afërsi të lumit të Zajazit. Pas këtyre rreshjeve, rreth 100 banor janë zhvendosur në sallën sportive Ivan Doll, ku janë nën përkujdesje institucionale. Komuna e Kërçovës në bashkëpunim me NPK-n, Qendrën Rajonale për Menaxhim me Kriza dhe Kryqin e Kuq i kanë ndërmarrë të gjitha masat për t'u dalë në ndihmë familjeve të prekura nga përmbytjet, tha kryetari i Komunës së Kërçovës, Aleksandar Jovanovski. Hypoteku na wczorajszy oddech padła ogromna količina, došlo za žal preizvik ogromni šteti, uslovljeno na ove građane što se tuka. Gjatë ditës së djeshme, ka pasur të rreshura të shiut, të cilat fatkeqësisht kanë shkaktuar dëme të mëdha. Kemi përmbytje të mëdha, kemi formuar shtabin e krizës dhe kemi marrë të gjitha masat e duhura të intervenimit ndaj kësaj fatkeqësie natyrore. Familjet e prekura nga përmbytjet u vendosën në sallën sportive të Ivan Dollit dhe për ato u siguruan kushte elementare, ushqime dhe mjete higjienike, por dhe përkujdesje e nevojshme mjekësore për të parandaluar infektimet e mundshme, deklaroi kryetari i Komunës së Kërçovës, Aleksandar Jovanovski. Për banorët e zhvendosur është siguruar ushqim, batanie dhe gjësende të nevojshme. Ne si Kryqi i Kuq siguruam ndihmën bazë elementare, do të thonë ushqim, mjete higjienike, ujë, dyshek dhe batanie. Kemi siguruar edhe mëngjesin, darkën, edhe tash për momentin presim në çdo moment të vinë ndihmë humanitare nga Kryqi i Kuq i Republikës së Maqedonisë së Veriut, me dyshek, shtesë, batanie, ushqim, mjete higjienike dhe ujë. Gjithashtu jemi në koordinim me Komunën e Kërçovës, kishim mbledhjen e shtabin e krizës, ku ram dakord që të aktivizohet kuzhina popullore dhe të ketë ushqim të ngrohtë për familjet, se siç e shohim situatën, uji ende nuk është tërhequr nga vendbanimet e tyre. Banorët thonë se edhe përkundër premtimeve, megjithatë nuk është bërë asgjë për të parandaluar përmbytjet. Ma shumë ke problem. Kush vite e të bëj, do të bëjmë korrito, do të bëjmë kanalizaci, do të bëjmë gjithë, asë një sken nuk e bëj. Ai ku kishte kredo në shërim. 12 godine ishte këto ke Kërçov, komunës nuk e bëhe hëq. Nuk e vi dhe shofi që shbon gocin, ka babas, nanas, gjithë ka. S'monet dhe të grej, s'monet dhe të shkresh bolnis. S'ka asë një skje ku të shkojsh. Ekipet e NPK-s vazhdojnë të punojnë në pastrimin e shtratit të lumit, i cili shkakton probleme të mëdha, sa herë që ka rreshje më intenzive të shiut me pasojë vërshimet që shkaktohen nga hedhja e mbeturinave dhe materialeve ndërtimore në brigjet e këtij lumi. Ndërkaq, disa individ dhe shoqata humanitare kanë reaguar menjëherë duke dërguar ndihma për të zhvendosurit dhe banorët e zhvendosur. Ndërkohë, disa përfaqësues të shoqatave humanitare gjatë tërë natës së kaluar kanë qëndruar pranë banorëve duke ju ofruar ndihmën e nevojshme.